Ushtrimi 22. Për zvlerat të plota të numrit A, të dyja rëllet e ekuacionit x në katror plus ax plus 6 bares me 0 janë numrat të plot. Në qoftë se rëllet e ekuacionit i shënoj me x1 dhe x2, këta numra duhet të jenë numrat të plot. Atëherë duam të gjejmë vlerën e as, që dhe rëllet jenë numrat të plot, ku dhe aja duhet të jetë numër i plot. Në qoftë se kemi dy rëllet x1 dhe x2, me shumën e tyre e kemi shënuar me s. Prodhimin e shënojmë me p. Nga formulat e vjetës, për shumën dhe prodhimin e dy rënjëve, një ekuacion i fuqisë të 2 me rënjë x1 dhe x2 shkruhet në trajtën. X në katror minus sx plus prodhimin p bërës me 0. Në rastin toni bie që shumën të jetë minus a, ndërsa prodhimi i rënjëve të jetë i barabart me 6. Atëherë në duam rënjët x1 dhe x2, që të jenë numrat të plot fillimisht, prodhimi i tyre të jetë 6, dhe të gjejmë se sa do jetë vlera e as për katëse. Atëherë në duhen të gjithë pjesëtueset e plot të 6-tës. Prodhimi i 6-tës, prodhimi i dy numrave më falni është 6, në qoftë se njëri është 1, tjetëri 6. Po të jetë x1 ishte 1, x2 ishte 6, atëherë sa do jetë aja? Shuma do të jetë minus, shuma do jetë 1 plus 6, që bën 7, aja është e kundërta, kështu që aja është e barabart me minus 7. E gjetëm një vlerë të asë. Tjetër, mund jetë x1 ishte minus 1, dhe x2 ishte po minus 6, pra dy numra me shenjë të kundër të japim për sëri në rezultatin pozitiv. Po t'i mbledhim, shuma do dalë minus 1, minus 6, që bën minus 7. Në këtë rast, aja është e kundër të do t'jetë e barabart me 7. Kemi gjetur kështu dy vlera për a. Tjetër, pjesëtueset e 6-tës janë edhe 2-shi me 3-shin të plot. Atëherë, x1-shi mund t'jetë 2, x2-shi t'jetë 3. Që këtej shuma del 2 plus 3 që bëjnë 5. Atëherë, aja do t'jetë minus 5. Dhe rasti tjetër, si x1 marim tani, marim vlera negative, minus 2-shin dhe minus 3-shin. Shuma do jetë minus 5, si rjedhim aja do t'jetë e barabart me 5. Pra vlerat që merë aja të plota në mënyrë që dhe rënjët e ekuacionit të jenë të plota, do të jenë, i shënojmë në trajtën e bashkësis, pra do jenë plus minus 5 dhe plus minus 7, pra ja, 4 vlerat të mundshme të plota.